Përshëndetje miqtë e kanalit Kuzhina e Mamit. Sot do bëj një recetë panakotë me çokoladë të bardhë. Për këtë recetë na duhet 700 ml kamar pana pasticerie, krem pasticerie, 200 ml qumësh, i përzihemi që të dyja bashkë, qumshin edhe panën, i trazojmë, shtojmë këtu tek kjo 80 gram sheqer, i përzijejmë dhe këto bashkë. Këtu kam marrë 10 gram gelatinë, do shtje ujin tek gelatina dhe do t'i lejmë për 15 minuta që të trete gelatina. E trazojmë pak. Edhe e lejmë kështu. Tashi, këtë përzjerin që bëm këtu, panën, qumshin, sheqerin, do t'i vim në zjarë të ngrohen deri sa të na i duroj dora. E kam nxehur përzjerin e qumshave. Ja, e provojmë me gisht sa të duroj dora, jo të kaloj në të na valoje. Tashi, edhim këtu çokoladën e bardhë. 100 gram çokoladë të bardhë e tretim çokoladën këtu. Shtojmë dhe gelatine, ja dhe gelatina në është berë, e la një qerekore, 10 gram gelatine, plur, edhe tani i përzjejmë bashkë. Është tretur dhe gelatina me çokoladë dhe tashi do ta hedhim në për gota. Gota zgjidhini vetë sipas dëshirës. Un kam marrë këta tasat edhe do t'i hedhim këtu. Nuk do t'i mbushim fare plot. Do i edhim deri sa të nëmbaroj komplet tër kjo masa që kemi pregatitur. Tani i kemi gati, kemi hedhur në për tasa. Kjo tashi do rije 3 orë, 4 orë deri sa të mpikse. Panakota është gati, është ngrire. Ja, shikojni, është mpiksur plotësisht. Më mirë, do me thënë, pregatiteni sot për nesër, që t'i jetë plotësisht e mpiksur. Tani do t'a zbukurojmë me reçelun, kam marrë reçelu lyshtrydheje. Për t'ja u bërë më të thjeshtë, i lejmë më mirë këshu në tasa si që janë, sepse të mundon pak për t'a këthyë. Më mirë këshu si që janë në tasa, i dhjo një reçelin sipër, edhe dalin super. Një nga pak shumë, që mos bëhet dhe shumë e ëmbël. Panakotat janë gati. Miru pafshim në videot e tjera.